Po ju pyes, ky arrestim është bërë nga policia e shtetit, që varet drejt për drejt nga ju. Policia e shtetit nuk varet nga unë. Tash është pjesë e qeverisë, jo, nuk varet nga unë. Nuk varet, unë nuk drejtoj policinë e shtetit. E para, po pra po, që themi të qartë pra, unë nuk drejtoj policinë e shtetit. Policia e shtetit ka drejtues, ka protokolle, ka operacione që i ndërton mbi bazë të këtyre protokolleve. Kaq. Dhe unë nuk bëj komente për një subjekt të drejtësisë, ja u kam lënë juve që ta trajtoni si viktimë në permisione ditën dhe natën. S'ka problem fare. As me subjektin, as me zotin Meta. Me subjektin, po merrem me mënyrën e arrestimit të ish presidentit vendit. Duket sikur ti jesh në Kolumbi ose në Bolivi, në ata dhe ata të tjetër, sepse është normal kjo pamje për ju. Patjetër, sepse gjëja më e lehtë për ju është të krahasoni Shqipërinë me Kolumbin, të krahasoni Shqipërinë me narko regjimet. Bëheni, nuk ka problem fare. Shqipëria ka hapur negociatat për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Dhe hapja negociatave për antarësim Bashkimin Evropian nuk i bëhet një vendi që është si Kolumbia, asnjë vendi që është narko regjim, asnjë vendi që është regjim, por i bëhet një vendi që skanohet, po skanohet me fakte, skanohet jo nga gazetar që janë këtu brenda për brenda vorbullës, po skanohet nga ekspert të Bashkimit Evropian që vetëm atë punë merr. E dëgjuat Mateo Renzën se tha. Shihni pamjes se si arrestuan presidentin për të kuptuar se sa demokratik është ai vend. Nuk e dëgjoj Mateo Renzën sepse e kam mik, po ai ka hallet e veta dhe luftrat e veta atje në Itali dhe përdor edhe ai këtë, që ai ta përdori për Italinë një fakt që ndodh këtu dhe të flasi një broçkull të tillë e përdor për Italinë. Është normale që të flitet broçkulla ish presidentë Republikës. Flitet broçkulla këtu për Shqipërinë është problem. A është normale të rriqet zvarr në mes të ditës një nga vendet më publike të Tiranës nuk bëj ish presidentë Republikës? Nuk bëj asnjë koment sepse nuk kam asnjë lloj interesi për këtë. Po nëse ju do ishit në vend zotit Meta, këto imazhe do të dukeshin normale? Ka një shprehje popull shqiptar për Hallën që thotë nëse Halla do të dispononte çfarë disponon Xhaxhai, do ishte Xhaxha. Ka dhe një thënie tjetër që thotë mos i bëj kur dikujt atë që mund ta bëj ty nesër. Çfarë po insinuan këtu? Ky arrestim jo, është bërë nga policia, po do të them, ky arrestim është bërë, ja të shpjegoj tani. Të shpjegoj tani. Se ky arrestim është bërë nga policia e shtetit, jo nga spaku. Vini intervistë që dëgjoj shpjegimet e tua, ndërkohë që ti më fton që t'jap unë shpjegimet e mia, si rregull. Edhe un po të pyes. Ky arrestim është bërë nga policia. Ç'është shpjegimi? Ç'është shpjegimi? Po arrestimi është bërë nga policia e shtetit. Spaku tha që ne nuk kemi dorë, arrestimi është bërë nga policia. Rasti i arrestimit të Ilir Metës. Rasti i arrestimit tani të flas, të Berishës. Tani un po flas. Janë të dy publike me të rëndë zvarr. Un po flas. Ndërkohë bashkëpunëtorët e PS-s janë arrestuar në kushte normale. Të lutem. Un po flas në parim, s'po merrem me rastin konkret. Policia nuk arreston. Policia zbaton urdhra që i merr nga prokuroria dhe nga gjykata. Policia ekzekuton vendime gjykate. Edhe mënyrën se si duhet ta bëjë arrestimin. Fal, policia ekzekuton vendime gjykate. Po. Dhe policia nuk ka asnjë tagër as të njoftoj, as të zgjedh se si dhe kur dhe qysh, por sepse quhet dekonspirim. Policia ka një operacion, vendos, do bëjmë këtë arrestim, do e bëjmë këtu, do e bëjmë filan vend etj etj. Dhe kaq, është shumë e thjeshtë. Si shpjegohet që më spektakolare ka qenë arrestimi i Metës dhe i Maltezit, ja ku është në mes të aeroportit, dhe asnjë nga arrestimet e bashkëpunëtorëve tuaj, po them që nga PS-ja nuk ka qenë. Zoti Bllako u paraqit vetë në polici, nuk e di të tjerët, pra nuk kanë qenë arrestime spektakolare si kjo. Ekzistojnë. Se kundështarët arrestohen kështu? Edhe një herë. Nuk ekzistojnë arrestime me paraqitje vetë. Nuk ekzistojnë nga këto. Arrestime me paraqitje vetë mund ndodhin vetëm nëse spaku apo prokuroria i thret dhe pastaj i arreston. Policia nuk lajmëron kur arreston, kur asnjëherë, është në protokoll. Ndërkohë që pse ndodhi kështu në këtë rast dhe pse s'ndodhi ashtu në atë rast, juve vazhdoni, investigojeni ose komentojeni si doni. Unë nuk marr pjesë në këtë. Ju nuk e komentoni. Fare. Nuk mbani asnjë përgjegjësi për atë që bën policia, për çfarë duket normale. Për çfarë përgjegjësi? Po, për pamjet tash, për imazhet. Unë nuk e komentoj, fakti që unë nuk e komentoj nuk do të thotë që kam qëndrim kundër asaj që ka bërë policia e shtetit. Unë nuk thjesht nuk e komentoj. Po, nuk e komentoni për arrestimin, nuk e komentoni për çështjen e akuzës nga drejtësia, po e komentoni si bashkëpunëtorin tuaj 4 vite dhe nën akuzë për gjëra gjatë kohës ju keni qenë kryeministri këtij vendi. Kam bashkëpunëtor të tjerë që i kam pasur ngjitur në zyrën tjetër, po, në anën tjetër e koridorit. Përgjegjësi morale nuk keni për këtë. Kam shpjeguar 100 herë, përgjegjësia morale e imja është vetëm një.
ti të bëj gjithçka kam unë në dorë që ky vend të bëhet me drejtësi. Dhe që ky vend bëhet me drejtësi, përgjegjësia ime morale është që pushteti politik të tërhiqet nga çdo ndikim mbi drejtësinë dhe juve mund ta sorollasni si doni temën e bisedës, ka një fakt se ti merresh me histori, nuk je si ca të tjerë që nuk njohin as historinë, ka një fakt që është shumë kokfort. Që nga viti 1912, që është ngritur flamuri i pavarësisë dhe shformuar qeveria e parë shqiptare, deri kur reforma në drejtësi që e udhëhoqëm ne, nuk e udhëhoqën së bashku me zotin me, që e udhëhoqëm ne, Partia Socialiste, lëre tani zotrin se zotria është në hallën vet, po? Që e udhëhoqëm ne, Partia Socialiste, jo edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, Lëvizja Socialiste për Integrim erdi pastaj mbrapa për arsye që i kemi diskutuar, edhe uli kokën dhe ngriti dorën. E udhëhoqëm ne, e kemi vënë ne në program. Në vitin 2013 është në program, do bëjmë reformë të drejtësisë. Dhe që kur reforma ka filluar të zbatohet, për herë të parë në historinë e këtij vendi, persona të lidhur me pushtetin politik, qoftë me qeverinë ekzistuese, qoftë me palën tjetër, janë të marrë në hetim, janë të akuzuar, janë brapa hekurave, nuk ka ndodhur kjo në historinë e Shqipërisë, nuk ka ndodhur. Po më dhe një rast që në historinë, jo, po më dhe një rast se historian, e njeh historinë, po më dhe një rast që një ministër, po, një ministër është marrë i pandehur nga një gjykatë e pavarur dhe është dënuar përpara se sa kjo reformë të fillonte të jepte frute, unë do të them, okay, paska dhe një rast. Kush, Fatos Nano? Spiro Ksera. Fatos Nano, i burgosur politik. 2016. Kush është Spiro Ksera? I ministri i punëve i kabinetit Berisha i fundit. Ilir Hoti, ish guvernatori bankës Shqipërisë. Ata janë të gjithë të burgosur, Spiro Ksera, nuk e mbaj mend kush është. Ndërkohë që në 2016 prapë ka qenë kjo qeveri, sepse nuk kontrollojmë ne dhe nuk ndikojmë ne në fuqinë që ja kemi dhënë me të gjithë fuqinë tonë. Spaku, ja po ta shpjegoj, oh. Me të gjithë fuqinë tonë i kemi dhënë spakut fuqi, kemi krijuar një mitrolos të pavarur që godet majtas, godet djathas, godet afër meje, godet larg meje dhe jo vetëm që nuk e ndikon, dhe jo vetëm që nuk për mua, tek unë për çfarë, se kam dëgjuar edhe këtë teori, për çfarë? Për shumë çështje të tjera që kam ka marrë të tjerë. Për cilat çështje? Po për çështjen për shembull që zonja kryemadhe thotë ju jeni peshku i madh. Tani po solle, po un jam peshku më i madh nga të gjithë, se jam 2 metra. Por problemi këtu nuk është sa metra është peshku. Problemi këtu është mos i hym metra, problem, se kemi diskutuar. Problemi është sa metra është peshku. Problemi është sa cilido ka futur duart në pasurit e përbashta, apo ka përfituar në mënyrë të paligjshme. Dhe unë nga këto nuk kam. Sepse jam informuar që i vogël, që jeta mbaron, dhe kur shkon në anën tjetër, nuk funksionon as keshi, as karta kreditit, as pasurit, as titujt e pronësive, je vetëm lakuriq, përballë atij që del atje. Ndërkohë që hyje kujt duash, ndërkohë që ajo që mund të lësh mbrapa është vetëm të lësh emrin. Unë luftoj për emrin. Kjo është retorikë religjioze, ne nuk flasim po jo, unë po flas për veten time, se mund thua po me ty. Si? Me mua të merret kush të dojt, merret sa të doj, siç merren disa kolegë të tut që janë sharlatan. Por, kolektutut, që janë sharlatan, që flasin për luksin tim, që flasin për sararet e mija, që flasin për... Në apër me këtë stolin e ekipe më të mëdhatë basketbollit botës, ku kushton biletat 8.000 euro, normal që luksësht. I flasim të gjitha. Tu thosh me charter të madh, me cilin ka udhëtuar Berlusconi, apo... Do flasim për këto. Apo Erdogani, po, okej, se të gjitha këto, për të gjitha këto, Fevzi, unë nuk kam vetëm shpjegime. Për të gjitha këto, po? Për çdo gjë që familja ime disponon, dhe për çdo gjë që unë bëj në aspektin financiar, unë nuk kam vetëm shpjegime. Unë kam fakte, unë kam letra. Po të gjithë, kam letra, thonë, edhe zoti Meta thotë kam letra. Kam letra, do të thotë që avioni ka letra. Që më përmend avioni. Që si e keni dhënë kurrë opozitës që avioni e ka kërkuar me të madhe. Kjo është e pavërtet.
Kjo është e pavërtetë. Është e vërtetë sepse ata kanë thënë që ju nuk jepni asnjë informacion. Kjo është e pavërtetë. Kjo është e pavërtetë. I është dhënë informacion nga drejtoria e shërbimeve qeveritare, mirëpo i është dukur i çuditshëm informacioni sepse nuk i ka për, nuk është përputhur me ato 20.000 euro për orë. Po tani do hym ke kjo. Po tek do hym te kjo. Jo, do i kthehem kësaj pra, po, do i kthehem sepse tani hym si duash ti. Jo, prit një minutë. S'ka problem. Zona